Ju përshëndes të gjithëve, mirëserdhët në emisionin e përjavshëm Diplomatikus. Në programin e sotëm do të zhvilloj një intervistë me ministrin e jashtëm të Malit të Zi, zotin Serdjan Darmanović, për të diskutuar mbi zhvillimet kryesore në Malin e Zi për situatën me shqiptarët atje, si dhe për proceset integruese. Zoti ministër, faleminderit që jeni në Diplomatikus. Shumë faleminderit për ftesën. Fatkesisht nuk mundëm të realizojmë intervistën në studion time. Por çfarë të bëjmë? Jetojmë në një kohë të ndërlikuar. Po në fakt po planifikoja t'i bëja një vizitë në Podgoricë, por për shkak të pandemisë në UDESH të ndryshonin planet. Kështu, kemi lexuar se në Malin e Zi nuk ka koronavirus, a është e vërtetë dhe nëse po, si ka mundësi? Ishim pa koronavirus për më shumë se 30 ditë, deri për para 3 javësh. Ishim shumë të suksesshëm gjatë valës së parë të pandemisë, duke pasur vetëm 300 raste, plus dhe izolimi ishte shumë efikas. Mjekët bën një punë të shkëlqyer dhe organizimi koordinues kombëtar bëri një punë të mrekullueshme për të luftuar pandeminë. Por pas hapjes së vendit me vendet fqinj, nisëm të kishim raste të reja për shkak të disa eventeve që ndodhen në rajonin tonë. Disa ndeshje futbolli në Beograd, apo disa dasma në veri të vendit, disa shkëmbime tregtare me Kosovën, dhe kështu sot kemi më shumë se 600 raste. Now we have more than 600 cases. Ah, 600 cases. Yeah. So is there any 600 raste? A keni ndonjë plan konkret se kur mund të rihapet kufiri mes Malit të Zi dhe Shqipërisë apo ende jo? We look forward and there is some way even now how to enter the country with the PCR tests and Ne presim me padurim, por edhe aktualisht ka disa mënyra për të hyrë në vendin tonë përmes kryerjes së testit të Covid. Por aktualisht po përballemi me këtë virus dhe për këtë kemi prezantuar sërish disa masa. Disa qytete janë rimbyllur, siç është Rojaja në veri të vendit, Pljevlja apo Berane, ku pandemia ishte mjaft e ashpër gjatë valës së parë. Sot edhe Podgorica është në kushtet ku na udesh të mbyllim kafenet pas orës së 10 të darkës. Pra ne po përpiqemi të përballemi me këtë valë të dytë të pandemisë apo me vazhdimin e valës së parë, çfarëdo që ta quajmë atë. So we are now trying to cope with this second wave or continuation of the first wave, whatever we call it. Mr. Minister, do you expect some Zoti Ministër, a prisni probleme sa i përket turizmit për shkak të COVID-19 në Malin e Zi? Of course, we would be happy if let's say make up to 30 to 40% of the normal season. It is quite clear for us, for Croatia, for Albania probably that this summer. Sigurisht, ne do të ishim të kënaqur sikur të sigurojmë, le të themi, 30 apo 40% të ardhurave të një sezoni normal. Është mjaft e qartë për ne, për Kroacinë, për Shqipërinë. Me siguri që kjo verë do të jetë një përpjekje për të qëndruar sa më të angazhuar që të mundemi. Sigurisht që turistët po vinë në Malin e Zi, por duhet të prezantojmë masat kundër pandemisë dhe është shumë e qartë se fluksi i turistëve nuk do të jetë kurrë i njëjtë në këto kushte. Por çfarë mund të bëjmë? Duhet të mbijetojmë këtë vit dhe të përballemi me pasojat ekonomike si e gjithë Europa apo e gjithë bota. And maybe all of the world. Mr. Minister, we've been trying to follow the situation, the political situation in Montenegro, where have jemi përpjekur që të ndjekim situatën politike në Malin e Zi, ku janë zhvilluar protesta masive. A mund të na bëni një pasqyrim për publikun shqiptar të asaj që po ndodh në vendin tuaj? It is actually I will try to explain in detail, but it is actually the clash between Serbian Orthodox Church and the state. Do përpiqem ta shpjegoj me detaje, por bëhet fjalë për një përplasje mes kishës ortodokse serbe dhe shtetit. Gjithçka u nxit kur Mali i Zi kaloi një ligj për lirit fetare dhe të drejtat e komuniteteve fetare. Është ligji që zvendçoi ligjet komuniste të viteve 70, dhe ligji është shumë liberal në natyrën e tij. Ne në fakt ndoqëm traditën e madhe që e gjithë bota demokratike trashëgoi sipas kushtetutës amerikane, sa besimtar aq edhe kisha. Ky ligj u vlerësua nga Komisioni i Venecias si shumë pozitiv dhe si një hap shumë i madh përpara në legjislacionin e Malit të Zi, si një ligj që është tërësisht në përputhje me standardet europiane. Por kisha ortodokse serbe e kundërshtoi çështjen e pronave, duke nxitur protesta të mëdha.
Sigurisht që këtu nuk kemi të bëjmë me procesione fetare, por aktivitete politike klasike të Kishës Ortodokse Serbe. Ne, pra ekipet qeveritare, ato ligjore, nisëm të negociojmë me Kishën për çështjet e pronave, por Kisha Ortodokse Serbe mban në pronësi të saj disa objekte që janë trashëgimi kulturore e shtetit të Malit të Zi, dhe ne ofruam në ligj që çdo vend i shenjtë ose kisha që janë ndërtuar dhe mbrojtur nga shteti i Malit të Zi përpara vitit 1918, përpara se Mali i Zi të bëhej pjesë e Jugosllavisë, të bëhen pronë shtetërore. Nga ana tjetër, edhe për ato që janë qartazi në pronësi të Kishës Ortodokse Serbe, nuk do të kishte asnjë problem. Shumë kisha dhe prona të tjera në fakt ishin transferuar në mënyrë të paligjshme në pronësi të Kishës Serbe, dhe ne tani po përpiqemi të gjejmë mënyrë për t'i futur në kornizën ligjore. Nga ana tjetër, Kisha Serbe është komuniteti i vetëm fetar në Mal të Zi, që nuk është i regjistruar. Ata thonë se nuk kemi nevojë për regjistrim sepse jemi regjistruar nga Zoti, por gjithë të tjerët, si katolikët, muslimanët dhe gjithë të tjerët janë të regjistruar. Pra Kisha Ortodokse Serbe dëshiron që të qëndrojë jashtë sistemit ligjor të Malit të Zi, dhe si një vend antar i NATO-s dhe vend që pritet të antarësohet në Bashkimin Evropian, nuk mund të pranojë këtë. Kështu Kisha nxiti protesta dhe mori mbështetje të plot nga Serbia. Por protestat për pronësinë janë vetëm një shtresë e problemit. Është ndoshta vetëm shtresa e sipërfaqes, por në thellësi ka të bëjë me kundërshtin ndaj shtetit të Malit të Zi dhe kundër orientimit perëndimor të Malit të Zi, kundër antarësimit të Malit të Zi në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Siç mund ta dini, Kisha Ortodokse Serbe ishte kundërshtari më i ashpër i antarësimit të Malit të Zi në NATO. Serbian Orthodox Church was the most strident opponent to Montenegrin NATO membership. Why? Pse? Because they are someone who sepse jemi të orientuar kundër Perëndimit. Është kisha që në shprehjen e saj mban një pozicion shumë të hapur anti-amerikan dhe anti-perëndimor. Është tërësisht e orientuar nga lindja. Edhe brenda Kishës Ortodokse janë të lidhur me patriarkalen e Moskës dhe jo atë të Stambollit. Dhe Kisha Serbe është në një konflikt me të gjitha vlerat ku Mali i Zi kërkon të antarësohet, siç është NATO apo BE. Unë do të thoja se ka një konflikt të thellë vlerash dhe është ajo me të cilën përballemi tani. Zgjedhjet e ardhshme me të cilat do të përballemi do të jenë zgjedhje mes koalicionit qeveritar kundër Kishës dhe partive të lindjes. I would say deep value conflict, and it is what we face now. Next elections we are going to face will be actually elections of the government coalition against church and them and its parties. So these elections will be. Dhe zgjedhje do të mbahen këtë verë apo jo? August 30th. The Montenegrin Orthodox Church actually never recognized that Montenegrins exist as a nationality, as ethnicity. They have always kept a very old theory. Ato mbahen në 30 gusht. Kështu, Kisha Serbe nuk e njeh Malin e Zi si komsi. Ata mbajnë gjithmonë një teori të vjetër që malazezët janë serb dhe kaq. Në fakt shumica e malazezëve janë vetë deklaruar malazezë dhe jo serb. Express themselves Montenegrins. So I believe this has created a lot of. Pra besoj se kjo ka shkaktuar shumë ndasi apo jo. But they say Montenegrinhood as a ethnicity, it is a product of communist time and that Montenegrin nation is created by Marshal Tito. But it is actually big offend to relative majority of Montenegrin population. Sigurisht, por ata thonë se komësia malazeze është produkti i kohës së komunizmit dhe se etnia malazeze është krijuar nga Tito, por në fakt kjo është një fryrje e madhe për shumicën e popullit malazez. Kështu, protestat janë një përzierje e një sentimenti anti-perëndimor apo një sentimenti anti-malazez modern, dhe mendoj se Kisha Serbe do të donte ta shikonte sërish Malin e Zi si pjesë e një shteti pan-serb ose si një lloj republika serbska sot, ndoshta si një shteti pavarur, por me një orientim komplet serb. Për këtë ekziston ky konflikt politik dhe është kaq i thellë tani. Ai konflikt do të zgjidhet me zgjedhje të ardhshme. And that conflict will be resolved at least partly in the next elections. Understand. Mr. Minister, how have these protests have affected the Zoti Minister, si kanë ndikuar këto protesta në raportet mes Malit të Zi dhe Serbisë? Serbia actually changed its behavior of being a relatively good neighbor and supported the protests with a full capacity. Serbia në fakt ka ndryshuar sjelljen e saj të qenurit një fqinje relativisht i mirë duke i mbështetur protestat me kapacitet të plot, duke zhvilluar çdo ditë një propagandë të ashpër kundër Malit të Zi në mediat serbe dhe në mënyrë organizative. Kështu, Serbia ndryshoi nga të qenurit një fqinje relativisht i mirë në një aktor në rajon që është kundër qeverisë së Malit të Zi. To being one of the actors in the region who is against this government of Montenegro.
So you're trying to say that Pra ju po thoni se Serbia po destabilizon Malin e Zi apo jo? In last several months of course they are trying to meddle in our domestic affairs and they are doing it very bluntly by almost every day propaganda hybrid warfare. Gjatë muajve të fundit po, ata po përpiqen që të ndërhyjnë në çështjet tona të brendshme dhe po e bëjnë këtë në mënyrë shumë të hapur thuajse çdo ditë përmes propagandës, luftës hibride dhe sigurisht duke favorizuar klientët e tyre në zgjedhjet e ardhshme. Është shumë e qartë, dhe ne theksojmë këtë disa herë. Ata ndihen relativisht të fortë tani kur duhet të zgjidhin çështjen e Kosovës, dhe pse çështja e Kosovës është zgjidhur shumë vite më parë, duke u njohur nga shumë vende, duke përfshirë Malin e Zi. Ata përpiqen të përdorin mundësinë për të qenë një nga aktorët në negociata për të bërë presion Malit të Zi. Në këtë rast, dhe kjo politikë nuk është në favor të bashkëpunimit të mirë në rajon. Ne nuk ndërhyjmë as pak në çështjet e brendshme të Serbisë. Ne përpiqemi të jemi ashtu si me fqinjet e tjerë bashkëpunues me synimin për prosperitet në rajon. Ne mbështesim integrimin evropian të rajonit, duke përfshirë edhe të Serbisë, dhe tani edhe të Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Now also Northern Macedonia and Albania. We believe that you are also ahead with you madje në procesin integrues jeni përpara. Of course we finally opened all the chapters. Mm-hmm. And we believe that Serbia should not do what it is doing now towards Montenegro. Padyshim, më në fund i kemi hapur të gjithë kapitujt negocues dhe ne besojmë se Serbia nuk duhet të bëjë atë që po bën tani kundrejt Malit të Zi. Nëse do të lexoni shtypin serb, çdo ditë mund të dalloni një fushatë inflamatore kundër fqinjit të saj. Inflammatory campaign against its neighbor. I see. Mr. Minister, is there any evidence that these protests Zoti Ministër, a keni ndonjë të dhënë se këto protesta në Malin të Zi po mbështeten nga Rusia? I am not the investigator but some statements of the very high officials of Russian Federation actually make my answer to your question yes. Unë nuk jam hetues, por disa deklarata të disa zyrtarëve të lartë të Federatës Ruse më bëjnë të përgjigjem me po pyetjes tuaj. Ata nuk e kanë humbur rastin përmes zëvendësisë së Ministrisë së Jashtme për të mbështetur Kishën Ortodokse Serbe dhe protestat në Malin e Zi, për të theksuar se Mali i Zi është duke u përpjekur që të përçajë, siç thon ata, krishterimin ortodoks, dhe se kolegu im rus, ministri i Jashtëm Sergei Lavrov, shkoi deri aty sa të akuzoi presidentin Djukanovic se kishte tradhuar interesat ruse dhe rusin. Unë nuk do të thoja se ndërhyrja ruse në çështjet e brendshme të Malit të Zi në këtë rast është kaq e dukshëm sa përpjekja për një grusht shteti në vitin 2016. Unë do të thosha se është më i përmbajtur dhe më pak i dukshëm, por siç e thash, është e qartë edhe për të qenë sinqert. Rusia nuk ka nevojë për ta bërë këtë hap tazi. Serbia dhe her pas here Republika Serbska po e bëjnë këtë punë në mënyrë entuziaste këtë herë. I understand. Mr. Minister, a few years ago, since you mentioned the coup, we witnessed... Kuptoj, disa vite më parë u bëm dëshmitar të një plani që dyshohet se është rus për të rrëzuar qeverinë e Malit të Zi, për të vrarë ish kryeministrin Djukanovic dhe për të bllokuar antarësimin e vendit në NATO. Çfarë ka ndodhur që nga ajo kohë në raportet e Podgoricës me Moskën? In many aspects, things actually have been calmed down. Calm down. After we became member of NATO, what is actually very important in our current relations with Serbia. Në shumë aspekte, në fakt gjërat kanë qenë të qeta. Pasi u bëm vend antar i NATO-s, ajo që është shumë e rëndësishme në marrëdhëniet aktuale me Serbinë është se Beogradi që organizon këtë fushatë në Malin e Zi duhet të ketë në mendje faktin se jemi vend antar i NATO-s. Për pas antarësimit në Aleancën Veri Atlantike, rusët sigurisht që e pranuan këtë fakt dhe gjërat hynë në një rrjedh normale. Ne nuk i kemi ndërprerë kurrë marrëdhënie diplomatike. Ne në fakt kemi bashkëpunim normal në organizata ndërkombëtare. Ne kemi bashkëpunim ekonomik. Turistët rusë vijnë në Malin e Zi dhe janë pjesë e rëndësishme e sezonit turistik çdo vit. We have normal cooperation in international organization. We have economic cooperation. Russian tourists are also one very important part of our summer seasons every year. There are also Russian investments. Gjithashtu ka edhe investime ruse në Malin e Zi apo jo? Less and less. There some investments in tourism actually remained, and those investments proved pretty successful, but many of them left.
Gjithnjë e më pak. Disa investime në turizëm në fakt qëndruan dhe ato rezultuan shumë të suksesshme, por gjithashtu, shumë prej këtyre investimeve u larguan. Pra marrëdhëniet janë shumë të qeta, por Rusia ka interesa strategjike në këtë rajon, dhe këto interesa janë shumë shpesh jo në të njëjtin drejtim me ato që Mali i Zi dëshiron. Është orientimi ynë euroatlantik, dhe në këtë pjesë her pas here kemi grindje. Mendoj se qasja ruse ndaj rajonit në fakt në thelb nuk ka ndryshuar nga viti 2016, por mjetet me të cilat përpiqen t'i realizojnë janë pak ndryshe. The means how they try to do it are somewhat different. I understand. Mr. Minister, how are the relations of Montenegro? E kuptoj. Zoti Ministër, si janë raportet e Malit të Zi me Shqipërinë? Has always been very good. Mm-hmm. Very good. It is, I would say, true example of the good neighborly cooperation. Whatever government is in place in Tirana, gjithmonë kanë qenë shumë të mira. Do të thoja se janë një shembull i vërtetë i një bashkëpunimi të mirë fqinjësor. Çfarëdo qeveri të jetë në pushtet në Tiranë, asnjëherë nuk kemi pasur probleme, përkundrazi. Ka qenë një bashkëpunim i frytshëm dhe mjaft aktiv. Vetëm në mandatin e kësaj qeverie në Malin e Zi, ne kemi pasur edhe sesione të përbashkëta mbledhjesh në vitin 2018. Pastaj kemi nënshkruar shumë marrëveshje sa i përket bashkëpunimit të përbashkët. Ne tashmë jemi aleat në NATO dhe në këtë aspekt kemi bashkëpunim shumë të mirë gjithashtu. Mali i Zi është një mbështetës shumë entuziast i fqinjve tanë në aspiratat e tyre për integrim në BE. Kemi bërë më të mirën për të bindur partnerët tanë europian që Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria të hapin bisedimet për anëtarësinë. Dhe ne jemi shumë të lumtur që kjo ndodhi. Thank you. Mr. Minister, let us talk about the Albanians of Montenegro. Zoti Ministër, le të flasim për shqiptarët e Malit të Zi. Sa i rëndësishëm është ky komunitet për Malin e Zi dhe në çfarë mase po respektohen të drejtat e tyre? Montenegro was defined by its constitution as a civic state, what we find very important for us. We very much care about national minority rights. Ne kujdesemi shumë për të drejtat kombëtare të minoriteteve dhe minoriteti shqiptar i Malit të Zi është një nga më të spikaturit në Malin e Zi dhe ka qenë i tillë gjithmonë në historinë tonë. Kështu ligjet dhe kushtetuta e Malit të Zi një shumë mekanizma se si këto të drejta duhen përmirësuar ose janë përmirësuar. Për shembull, ne kemi institutin për veprim në proceset tona zgjedhore ku minoritetet kanë thuajse të garantuar vendet në parlamentin e Malit të Zi. Ata duhet të fitojnë këto vende në parlament, por nën kushte shumë të favorshme me një prag shumë të ulët. Kështu ne kemi gjithmonë përfaqësues minoritetesh, të paktën nga 5 deri në 6 në çdo legjislaturë. Gjithashtu kemi arsimim në gjuhën shqipe, kemi dhe mësues të gjuhës shqipe. Gjithashtu ka media në gjuhën shqipe. Përkundrazi, unë do të thoja se minoriteti shqiptar në Malin e Zi dhe leadershipi shqiptar në Malin e Zi kanë kontribuar shumë në momente të rëndësishme të historisë së viteve të fundit. Gjatë luftës, Mali i Zi nuk ishte pjesë e luftës, por ishte i rrethuar nga lufta në rajon dhe në referendumin për pavarësi. Leadershipi politik shqiptar i Malit të Zi është sjell gjithmonë në një mënyrë shumë të moderuar, duke kontribuar në marrëdhënie me harmoni mes etnive në Malin e Zi. Vitin e kaluar, më 1 shtator, një nga komunat ku shqiptarët janë shumicë, ajo e Tuzit, pranë Podgoricës, u bë një komunë plot në sistemin malazez të vetëqeverisjes lokale. Pra ka shumë shembuj të pozicioneve mjaft të mira të pakicës shqiptare në Mal të Zi, por të drejtat e pakicave mund të përmirësohen gjithmonë. So there are many examples of the I would say pretty good positions of Albanian minority in Montenegro, but minority rights always can be improved. So hopefully we will not hear anymore about Pra me shpresë nuk do të dëgjoj më për shqiptarë që arrestohen në Mal të Zi për mbajtjen e flamurit shqiptar apo jo? No, it is regulated by our laws. Jo. Kjo është rregulluar përmes ligjeve tona dhe më aq sa mund të shikoj. Jo vetëm flamurin shqiptar, por shumë të tjerë përdoren në Malin e Zi shumë lirisht. But many others are used in Montenegro quite freely. Well, Mr. Minister, what is being done to increase investment? Zoti Ministër, çfarë po bëhet për të rritur investimet në zonat ku jetojnë shqiptarët në Malin e Zi, për të ulur papunësinë në mënyrë që shqiptarët të mos largohen nga dheu i tyre? Sometimes we can hear from Albanian representatives that they are somehow underrepresented in the policy of investments in Montenegro. But I really believe it is a perception. Because that kind of a problem exists with many investments in any part of Montenegro. Very often some people are always ndonjëherë mund të dëgjojmë nga përfaqësues shqiptar se në një farë mënyre nuk jemi të përfaqësuar si duhet në politikat e investimeve në Mal të Zi.
por unë vërtet besoj se është një perceptim, sepse ai lloj problemi ekziston me shumë investime në çdo pjesë të malit të zi. Disa njerëz janë të kënaqur me investimet, disa të tjerë janë të pakënaqur. Unë mendoj se për investimet nuk ka favorizime bazuar në etni. Qeveria ka planifikuar shumë investime në zonat ku jetojnë shqiptarët. Për shembull, në buxhetin e malit të zi për vitin 2020 janë planifikuar një varg projektesh për komunat ku jetojnë shqiptarët. Për shembull, është rruga lokale në komunën e Tivarit, ajo rrugë që lidh komunën me kufirin shqiptar. Më pas një investim në Rozhai, investim në Guci apo rikonstruksion rruge po në Guci. Pra, shumë prej këtyre planeve në fakt përballen me vonesa për shkak të pandemisë, por janë në orientimin e qeverisë. Gjithashtu, një shkollë në Tuzë është planifikuar për të ndërtuar apo ndërtimi palestrave sportive në gjimnaze. Pra unë të të thoja se qeveria dhe investitorët po bëjnë atë që munden, por sigurisht që njerëzit kërkojnë më shumë. But of course people always want more than the government does. I understand. Mr. Minister, one last question. The option of changing the Kosovo-Serbia border has been unofficially. Kuptoj, zoti ministër, një pyetje të fundit. Ka pasur disa njoftime jo zyrtare për ndryshim kufish mes Kosovës dhe Serbisë, cili do të ishte qendrimi i malit të zi për idenë e shkëmbimit të territoreve. As you know, Montenegro recognized Kosovo as a state and we have relations, diplomatic relations and with Serbia and Kosovo both. Siç e dini, Mali i Zi e ka njohur Kosovën si shtet dhe ne kemi marrëdhënie diplomatike me Prishtinën. Jo vetëm një herë, por disa herë Mali i Zi ka qenë i gatshëm për të ndihmuar të dyja vendet në bisedimet e tyre, në negociatat që zhvillojnë si një vend që dëshiron më të mirën për të dy qinjet. Ne vlerësojmë shumë angazhimin e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara në zgjidhjen e këtyre çështjeve, sepse këto çështje janë një lloj barre në shpatullat e të gjithë rajonit. Rajoni nuk mund të ecë në mënyrë normale përpara nëse kjo çështje nuk zgjidhet. Por Mali i Zi nuk e ka fshehur kurrë qendrimin e vet, se nuk jemi të lumtur me idenë e shkëmbimit të territoreve. Kjo nuk do të thotë se ne kundërshtojmë atë. Ne nuk e kundërshtojmë atë. Nëse dy vendet janë të kënaqura me shkëmbim territoresh, edhe ne duhet të jemi të kënaqur. Por nevojitet që ne të marrim disa garanci që do të jetë vetëm një precedent, sepse shkëmbimi i territoreve është një mjet shumë i rrezikshëm në Ballkanin Perëndimor. Idetë e shkëmbimit të territoreve kanë nxitur luftë në vitet 90, tragjedi në Jugosllavi, tragjedi të njerëzve në këtë rajon. Dhe siç mund ta shihni, nacionalizmi etnik ecën krah për krah me populizmin në rajonin ton edhe ditët e sotme. Kështu që çdo ide për shkëmbim territoresh, nëse ndon ndonjëherë, duhet të trajtohet me shumë kujdes. Ne tani jemi të inkurajuar me deklaratën e të dërguarit special të Bashkimit Evropian, zotit Lajçak, që çdo zgjidhje me Serbisë dhe Kosovës duhet të ndodhë në përputhje me të drejtën ndërkombëtare dhe stabilitetit në rajon. Shkëmbimi i territoreve me siguri nuk është më e mira për këto dy qëllime, por çdo marrëveshje që mund të arrihet mes Beogradit dhe Prishtinës dhe e konfirmuar nga komuniteti ndërkombëtar sigurisht që do të mbështeten nga Mali i Zi, sepse ne jemi vendi që dëshiron më së shumti stabilitetin në rajon. And confirmed by the international community, of course will be supported by Montenegro because we are the country who wants stability of the region the most. I understand. Well, Mr. Minister, it was a real pleasure to talk to you. Zoti Ministër, ishte shumë kënaqësi që bisedova me ju dhe ju uroj shumë sukses në punën tuaj. Thank you for your call, thank you for this interview. Faleminderit juve për intervistën dhe ju uroj shumë sukses. Gjithashtu dhe që të dy vendet tona të jenë sa më të sigurta. Both of our countries to stay safe and healthy as much as it is possible. Hopefully. Shpresojmë. Well, shikues nderuar, ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë shihemi javën tjetër. Vjeni na shkruani mendimet tuaja në faqen tonë në Facebook. Emisionin mund ta ndiqni edhe në YouTube. Bashkë mirëpafshim.